Policia e Durrësit shkatroi dy grupe kriminale që shpërndanin lëndë narkotike brenda në qytet dhe në Sukth. Në kuadër të dy operacioneve antidrog të koduara Formos dhe Last Deal, efektivët arrestuan 8 persona, antar të dy grupeve kriminale. Konkretisht në pranga u vendosën Than dhe Gon Muça, Alban Vela, Amonali Halili, Ergi Curri, Kristel Balla, Gentian Gonesha dhe Stevens Bulku. 4 prej tyre operonin në zonën e Sukthit, ndërsa 4 të tjerë shpërndanin drogra të forta në qytetin e Durrësit. Policia bën me dije se shtetasi Gon Muça, 48 vjeç, i cili njihej me 3 emra të ndryshëm, ka qenë i dënuar më parë. Edhe Tan Muça, 43 vjeç, po ashtu rezulton se ka qenë i dënuar. Gatimet rezultoi se Gon Muça kishte rolin e furnizuesit me kokainë për këtë shtetas, të cilët pasi e blinin atë, në bashkëpunim me njëri tjetrin e shpërndanin në zonën e Sukthit dhe të Durrësit, si dhe në lokalet e natës në qytetin e Durrësit. Shkatrimi i dy grupeve kriminale vjen si pasojë një hetimi 6 mujor, ndërsa nga dy operacionet antidrogu sekuestruan në cilësinë e provave materiale. Një pako me kokainë, 10 doza kokaine, peshore elektronike, shumë aparash të përfituara nga shitja e drogës dhe 3 automjete, 2 prej tyre luksoze. Materialet hetimore do t'i referohen prokurorisë pranë qytetit së shkallës së parë Durrës për veprat penale për shtatja lokalit për përdorim droge, prodhimi dhe shitja e narkotikëve kryer në bashkëpunim dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja e armëve të ftohta.